sepse Zoti Basha në vëzimit unë i thash bëhë si të duash. Po të i them dhe Zoti Muriti bëhë si të duash, atëherë i bje që të kemi dy kode, dy sisteme dhe dy shtete të ndryshme, u zhvillohen dy palizje të ndryshme. Dhe natyrisht me gjithë respektin për Zotin Murizi dhe për gjithë ata që janë parlament, unë i respektoj për një sërë arsyesh dhe asnjëherë nuk i kam konsideruar ashtu siç keq trajtohen për fat keq në media dhe për shkak të ndonjë profili karagjoz që mund të jetë vërtet profil karagjozi në parlament, por që nuk është risi për parlamentin, sepse nuk është se i kanë munguar historikisht parlamentit këto lloj profilesh. Dhe mbi të gjitha unë nuk shoh dallim, me thënë të drejtën, nga pamja politike, nga pamja konceptuale, nga pamja intelektuale, nga pamja si doni ju, mes atyre që njitën dhe këtyre që janë këtu. Nuk shoh një dallim të madh. Unë nuk jam i impresionuar nga ndonjë rënje niveli, thjesht dhe vetëm këtu ka më shumë zëra, ka më shumë, nuk ka një forcë të orkastruar, të organizuar që përcakton do flasësh ti, siç bëhet në gjithë parlamentet e botës. Ku është një larmi njerëzish që janë bashkuar në këtë pikë sepse, dhe këtu është e rëndësishme që ta kuptojmë gjithë, nuk votojnë më ligje që lidhen me arsye jashtë vetes, po duhet votojnë një ligj që lidhet me veten e tyre. Pra, e kam thënë gjithmonë, në Shqipëri nuk ka budallëqi. Nuk ka budallëqi në Shqipëri kur vjen puna për politik, nuk ka. Për politik, shqiptarët janë populli më i stërvitur edhe padyshim më i gatshëm për të kuptuar dhe për të vepruar në botë, sepse politika këtu është një sport kombëtar. Kështu që kur i thua deputetëve që ngrihen kartonin për të vrarë veten, sepse për ta është vetvrasja në kuptimin që jepini të gjitha këto dhe ikni tani se s'keni më punë këtu, është pak si too much, kur thonë të Zoti Bashë. A do donit që dëshironi Zoti Rama që këtë 17 majin të kishin në Zotin Bashë asërish të rikthenit dhe njerë të kishin në Zotin 17 majin, mbrëmja që ju këni qenë me Zotin Bashë aftun kërë e si dhe këmbeni të kishin në Zotin. Ka hyrë tek data dhe shënuara, unë për data të shënuara, unë për data të shënuara, di 28 nëndorin, di 29 nëndorin, ne kemi ma qenë si pas në gjarëve të rëndësishme politike, por nuk doni më marveshje në ambasada. Di dhe që datat e Bajramit janë të lëvizshme dhe ato të tjera. Nuk di 17 maj unë të ketë një datë historike. Por nuk doni më marveshje në ambasada, pra doni marveshje në zbalje politike. Nuk e ka me të keqë, e kam kuptuar, se edhe unë e kështu e keqë kuptuar e në fillim, po e ka pasion gazetarit, po. Do me thënë, si ishte zëri pasionit? Zëri pasionit ishte, ju jeni shprehur që nuk duhet ketë një marveshje në ambasada më. Do doni që kjo të ishte marveshje me syush dhe Zotit Basha? Do përgoni që 17 maj të dytë sot ishte Zotit Basha, këtu dhe jo Zotit Murizi, Zotit Stojko, Zotit Nimet, Zotit Stojko? 17 maj nuk kërkoj do se është qeshor, të shi, po unë, si ta qojmë shumë? Për fillimisht do të shpresën të materialitet të Zotit Balla tani, për të siguruar votat? Ja, foli dhe mamia. Flasim me radhë. Ja tjetra, po të ja përgjigje pra pasionit. Bëjmë pak shaka tani se s'kemi çfarë bëjmë. Ju halli, ju gjeti që të rini këtu dhe natën të dini se çfarë mendon Muslim Murizi, muam gjeti halli që të gjej se ku është sidhja midis Lulit dhe Muslimit. Ajo që është përgjigja është që unë nuk e kam kërkuar dhe nuk e kam dëshiruar një negociat në ambasadën amerikane, jo se ambasadën amerikane nuk është një vend që ka të gjithë dignitetin dhe të gjithë respektin tim dhe të shqiptarëve, por sepse përfaqësuesit e një populli të tërë që ka nevojë të flasin anglisht për të kuptuar njëri tjetrin, ndërkohë që gjuha e nënës është shqipja, tregojnë mungesë respekti më parë për veten. Megjithatë, duke qenë se edhe takimin Luli e donte në një tokë neutrale, ajo është tokë amerikane, menduam që toka më e sigurt neutrale për Lulin është toka e Shteteve Bashkuara, dhe ja dham dhe këtë mundësi që